Përshëndetit të dashën zërnës, unë jam Fatmi Dervishi, mësim dhe në cilëndës së matematikës. Për ju sot do të legjëraj për klasën e gjashtë, njësin mësimore, ka kuptime themelore dhe emërtime. Rezultatet të të nëzëni për tim, i kemi marë, për ka tërkënëshin, identifikon lojet dhe vetit e ti mund të përdo një libën e matematikës, klasa e 6, faqe 171-172. Si zakonisht, shletoni literaturë edhe nga interneti, mirë po edhe nga libra tjerë, mirë po si bazë e keni orientimin e libën e klasës e 6. Katerë këndëshim. Para se të fillojmë, njësimë si morë, po besoj që për para keni një fletorës si një fletë, laps dhe vizore në mënyrë që paralelisht së bashku me mua të punoni edhe ju në shtëpitë e juaja. Në vetën e bardhë që keni përpara, merrni katër pika A B C D siç po e shihni në figurë dhe pastaj me vizore bashkoni pikën A B, pikën B C, C D dhe D A pas bashkimit të këtyre pikave, në fletoren të uaj, do të vreni një figurë, pra një shumë këndësh, që formohet nga 4 segmente, e që në rastin tonë, ne e quajmë 4 këndësh. Pra, të 4 këndësh, sikur se dhe të shumë këndësh atjerë, dalojmë. Pikat e skashme të segmenteve, që i kemi quajtur kulme, A, B, C, D, pastaj segmentet, A, B, B, C, D, S, D dhe D, A i kemi quajtur brinjët e 4 këndëshit dhe kemi brinjët që kanë pikën e skajshme të përbashkët i kemi quajtur brinjët fëqinje. Në rastin tonë, brinjët fëqinje janë A, B me B, C. Pra, e kanë një pikë të përbashkët ose pikën e skajshme. Nëse brinjët nuk kanë asë një pikë të përbashkët, Ato brin janë jo fëqinja. Në rastin tonë, brin të cilat nuk kanë asë një pik të përbashket i kemi. Brinja AB nuk ka asë një pik të përbashket me brinjën DC. Pastaj, brinja BC dhe brinja AD pashtu janë brinjën jo fëqinja sepse nuk kanë asë një pik të përbashket. Kullmet fëqinje janë ato kulme që janë skaje të të njëtës brinjë. Në rastin tonë, kulme fëqinje janë kulmi A është fëqinj me kulmin D dhe kulmi A është fëqinj me kulmin B, ose kulmi B është fëqinj me kulmin A dhe kulmi B është fëqinj me kulmin C. Kulmet jo fëqinje, ose kulmet të përbalshme, janë ato kulme që nuk janë skajet të të njëtës brinje. Në rastin tonë nga figura e vrejmë edhe me qartë, se kulmi B është kulmi i përbalshëm me dë ose janë jo fëqinje. Kulmi A është i përbalshëm me B ose janë jo fëqinje. Të gjitha shënimet e figurës i keni të përshuara edhe në anën e djatë të ekranit. Po vrim edhe një katërkëndësh në figurën tonë, pra katërkëndëshin A, B, C, D, Dhe po vërejmë se brinjët e ti, përveç që mund të shënor me shkronja të mëdha AB, BC, CD dhe DA, ato mund të shënor edhe me shkronja të vogla. Në rastin ton, brinjën AB e kemi shënuar me a, brinjën BC me b, brinjën CD me c dhe brinjën DA me d. I vëreni edhe në figur të gjitha shënimet. Përveç këtyre segmenteve në figur, vërrejmë që kemi edhe segmentet tjera e ato segmentet janë segmentet të cilat bashkojnë kulme jofqinje AC dhe BD. Segmenti AC ose segmentet që bashkojnë dy kulme jofqinje që u diagonale e katërkëndëshit. këndëshet. ka dy diagonale. Diagonalen AC në rastin tonë dhe diagonalen BD. Keni edhe diathas ekranit të paracitura. Në ekranin të uaj po sheni edhe një sipërfaqe poshtë, të cilën e quajmë sipërfaqe katërkënshe dhe po ashtu ekziston një dallim sikur se edhe te trekënshi dhe katërkënshi dallimi. Katërkënshi sipërfaqja katërkënshi. Katërkënshi përfshin vetëm segmentet që formojnë atë katërkëndësh, ndërsa sipërfaqja gjithë pjesën brenda së bashku me brinjët ose segmentet që formojnë katërkëndëshin. Perimetri katërkëndëshit, është shumë e brinjëve të katër P për barezime A plus B plus C plus D, që do të thotë që ta gjenë perimetrin, është te për lehtë vetëm bledhim brinjët, A plus B plus C plus D. Te katër këndëshi mund të japëm e diso sërime, edhe për këndet e tië, pra për këndet e brendshme të katërkënqit, do të shpjegojmë shumë lehtë me ndimen e figurës të cilën e keni në ekran. Nga figura po vërrejmë, katërkënqin ABCD, dhe po vërrejmë që kemi këndet alfa, beta, gamma dhe delta. Do të shpjëdzojmë një horit para prake, të cilat i kemi, në mënyrë që të vim dherë të përfundimi sa më lehtë. Së pari, e të rheshqim një diagonale nga kulmi ACA. Nga figura vërejmë që në momentin e të rejqës e diagonales, atë në figurën tonë kemi dy tre këndësha. Tre këndëshin D, C, A, e kemi edhe në ekran të jathas, dhe tre këndëshin C, B, A. Te tre këndëshin parë rrjëllëse këndet delta plus gamma një, plus alfa ne, barazin 180 shkall. Nga tërkënsh i dytë, beta, plus gamma 2, plus alfa 2, barazin me 180 shkall. Nëse shfizuim një rritë para prake, që dim, se shumë e këndëve të brendshme të gjithë tërkëndëshë, është 180 shkall, atëherë shumë letë mund të vim dirit e përfundimi, se sa është shumë e këndëve të brendshme të tërkëndëshimë i mbledhim delta plus beta plus gamma ne plus gamma 2 plus alfa ne plus alfa 2 barazi i mbledhim 180 plus 180 360 60 i grupojm delta plus beta plus gamma ne plus gamma 2 i gropojmë, plus alfa 1 plus alfa 2 i gropojmë, i gropojmë për shkak se nga figura do të nxerën për fundimin se kun bledhim alfa 1 plus alfa 2, a i kënd e ka madhësin sa këndi alfa. Kun bledhim gama 1 plus gama 2, ato dy kënde kanë madhësin sa këndi gama. Pranda e kemi delta plus beta përshuot, këto dy kënde kur i mbledhim në e për këndin gama, alfa plus alfa në këndin alfa, barëzi me 360 shkallë. Që do të thotë, se shuma e këndëve të brendshme të 4 këndshit qenë ka 360 shkallë. Marim një shembul, në të cilin do të logarisim edhe shumën e këndëve të brendshme, ose do të gjimë këndin beta në rastin tonë, e do të logarisim edhe perimetrin e 4 këndshit. Figurën e kemi paracitur, brinjët janë 10 cëmë, 5, 7 dhe 6. Më lartë thamë shumë e brinjëve në falni, shumë e këndeve është 360 shkallë, së spari kemi logetu shumë e këndeve, atër kemi alfa, plus beta, plus gamma, plus delta, 360 shkallë. Nga figura zëvënsojmë, 70 plus beta, plus 130 plus 100. Mbledhëm numrat, që bëjnë 300, beta plus 300, barëgjit 360 shkallë, beta barëgjit me 360 minus 300, del që këndi beta ose këndi kërkuar është 60 shkallë. Njësojmë perimetrin. Perimetri, shumë letëgjim, mbledhi brinjët që formojnë figurën, numri që del e tregon perimetrin. A plus B plus C plus D, i mbledhim 10 plus 5 plus 7 plus 6, perimetri barëzi 28 e shështërin mjësin centimetrë. Dhe të jështë të pje, vizatoni 4 kërshin KLMN dhe të regoni, i keni shenuar me poshtë se qka duhet të të regoni në lidhe me atë 4 këndësh. Sukcese dhe miru në ligjëratën e radhës.